Qytetarët në Turqi u janë kthyer kutive të votimit këtë të diel. Ata votuan në zgjedhje që vendosin nëse Recep Tayyip Erdogan do të mbetet president edhe pas 20 vjetësh në pushtet. Sondazhet e javëve me radhë kanë dhënë kundër kandidatit kryesor të Erdoganit, Kemal Kilicdaroglu, avantazh të lehtë. Ai është kandidati i aleancës i përbërë nga 6 partitë opozitare. Pas votimit, presidenti Erdogan shprehu bindjen se rezultati këtyre zgjedhjeve do të jetë i mirë për të ardhmen e shtetit, por nuk u deklarua nëse mendon se do të fitojë. Ndërkaq, Kilicdaroglu u zotua se do të rivendos demokracinë. Votuesit në Turqi po ashtu votuan për përbërjen e re të parlamentit. Vendvotimet janë hapur në orën 8 të mëngjesit dhe janë mbyllur në orën 17, sipas kohës lokale. Sipas ligjit në Turqi, publikimi i çdo rezultati është ndaluar deri në orën 21. Mbi 64 milion qytetarë përfshirë 3.2 milion pjesëtarë të diasporës turke patën të drejtë votën në zgjedhjet e 14 majit. Mbi 1.6 milion persona vetë se kanë votuar jashtë vendit. Nëse asnjëri kandidat nuk arrin të fitojë mbi 50% të votave, randi i balotazhit për zgjedhjet presidenciale do të mbahet me 28 maj.